tha që radio televizioni shqiptar nuk reagoi. Unë jam pjesë e radio televizionit shqiptar, e Radio Korçës, dhe nëse është e mundur do jap dhe dorëheqje nëse s'po pranojnë më të kthehem aty, por jam me ju, jam një nga ju. Ta ish dorën nga xhepi se për ty kishin thënë shumë gjëra që e mba një dorën në xhep, është nga emocioni, apo jo? Është vetëm emocion. Edhe një thirrje për të gjithë djemtë e qytetit, për të gjithë djemtë e qytetit që spionojnë shokët e tyre, që marrin qindarkat nga Niko Peleshi, nga të tjerë, dhe na spionojnë në përfaqe se kush është në këtë protestë, na fotografojnë. Jemi të gjithë të këtij qyteti. Sa Niko të vinë do ikin, askujt nuk do t'i bëhet vonë. Ne të mbajmë njëri tjetrin. Nëse jemi të bashkuar të gjithë, nëse vazhdojmë të protestojmë, nëse i duam njëri tjetrin, nuk kanë që të na bëjnë. Vetëm kaq mendoni. Shikoni aftësinë se çfarë niveli kanë ata që punojnë në Bashkinë e Korçës dhe na thoni çfarë kanë bërë, se kanë rroga maksimale. Nikoja, Benila Tërova, Kledion Kita, sa kryetar bashkie, nuk kryetar bashkie. Le të thonë çfarë kanë bërë për qytetin. Le të thonë një të mirë që kanë bërë. Të mos kishte Korça një vend pune. Mollët e Dvoranit shkojnë në Tamar, që bëhen komposto e pije. S'kemi mundësi të bëjmë ne këtu një fabrika, një nuk e di çfarë them. Tani po. Aty në radio juve ndoshta më dëgjoni, por unë jam e vetme në atë errësirë dhe s'kam kaq emocione. Ju kërkoj shumë ndjesë. Vetëm mbani njëri tjetrin, të mbajnë njëri tjetrin dhe të mos na përçajnë. Dhe mos bëni prej provokimeve, sepse bëjnë postime në Facebook, Lazionin e përmendin, të tjerët na përmendin. Mos u përçani, sepse e kanë për qëllim ndoshta me një provokim, jo yri PD-ja, jo yri PS-ja. Ne këtu nuk jemi as për PS, as për PD, as për kish, as për xhami. Ne jemi për atë flamur. Më pas i zgjidhim të tjerat. Por sot jemi bashkë vetëm për flamurin. U bëft me mira. Që ka lëshuar të gjithë patronazhistët dhe po vënë gjoba në makinat e personave që janë këtu, edhe kur janë në ambjente. Djali tim dje më solli këtu dhe i ka çuar makinën tek shtatkaçi nga brenda, nga hyrja e pallatit, dhe i kanë vënë gjobën 20.000 lekë, makinë civile, një xheni, një nuk e di ç'është mashkull në Bashkinë e Korçës. Gjithashtu sot kam shirë 7 faqe fake që hyjnë në këta patronazhistët, disa i kam dhe në lagje, i njoh shumë mirë. Dhe na spionojnë, na shikojnë. Unë jam Albona Janko, punoj se radio televizionit shqiptar në RTS Korça. Kush më njeh mua e di shumë mirë dhe më ka dëgjuar shumë mirë që unë jam njeriu ndoshta më i vërtet që kam folur për problemet tuaja në Radio Korça. Madje të gjithë e dinë që unë jam persekutuar, jam përndjekur nga Bashkia dhe nga Niko Peleshi. Ka për krim në familjen time. Kam bërë bej që nuk do flisnja për problemet e mia, por këto janë dhe problemet tuaja. Dje kam qenë e vetme në drejtoria e policisë, kam bërë proteste vetme, kam bërë një nga këto. Sepse kam kërkuar policia Korçë, të gjitha drejtoritë e policive kanë bërë krim në familjet shqiptare. Arrestojnë pa prova. I arrestojnë të rinj shqiptar, pastaj akuzojnë, bën prokuroria i sajon provat, dhe kur shkojnë te prokuroria Dorina Theodori, që unë e akuzoj publikisht, ju japin të rinjve 7 deri në 15 vjet, sepse dyshohet, sepse mund të kenë patur një cigare hashash në xhep, ose e kanë pirë ose e kanë shitur. Dhe të gjitha këto janë provat sajuara. Unë kam protestuar tek gjykata e Korçës, tek prokuroria dhe tek drejtoria e policisë. Po them dhe një të vërtetë që ndoshta le t'i vënë gjop tjetër djalit tim, ose të më ndjekin dhe mua nga mbrapa. 2 djemtë e mi janë burgosur nga Niko Peleshi, pa akuza. Djali im i vogël punonte në RTS Korça, djali im i shkëlqyer kush e njeh. E kanë arrestuar sepse qëlloi dikë që spionoi 40 të rinj në Korçë që nuk ishin faj dhe u arrestuan me operacionin Tempulli. Gjithashtu, Mariklen Beqo, ju e dini shumë mirë se kush është që kanë ngjallur terror në qytetin e Korçës. Kanë dhunuar të rinj në drejtoritë e policive të qytetit të Korçës dhe të gjithë Shqipërisë, të rinj të dhunohen. Ju bëhet presion sa detyrohet spionojnë shokët. Bëhen spion mes njëri tjetrit. Pse që oficerët e policisë gjyqësore të bëjnë karrierë. Madje lejojnë edhe njerëz të tjerë të shpërndajnë drogë, mjafton që të spionojnë të tjerët. Dhe në ambientet e asaj drejtorie policie ka qenë djali im i vogël, jo për lëmë narkotike, por për diçka tjetër që kush e njeh në këtë qytet e di shumë mirë. Dhe djemtë e mi nuk janë nga ata frikacak, por respektuar ligjin dhe gjithashtu menduan për mua që jam një nën, jam një krye familjare. Dhe në ambientet e policisë së Korçës, në drejtorinë e policisë, djali im i vu në një cep
dhe qëlloj me grushta dhe me shqilma, Mariglem Beqo, Albi Metko, Enea Jashlari. Dhe ndërkohë i thuej, nuk e diti që da jo mamaja jote me fjalë fyese punon për ne, drejtoria e policisë Korç, nëse jam bashkëpunëtorja juaj, ai më jepni rrogën. Ose nëse jeni shprehur me fjalë fyese, le të dalë njëri këtu dhe le të thotë ato fjalë, le të mi thotë mua përballë. Unë akuzoj drejtorinë e policisë Korç, Mariglem Beqo, Enea Jashlari dhe Albi Metko. Dhe të tjerat, sot ne të gjithë punojmë që Zeqineja në parlamentin shqiptar të marrë një pension të majmë. Por ne harrojmë sa Zeqinej ka bashkia Korç. Sa bashki kemi në Korç? Një bashki andej, një këtu, një atje, kush i shërben qytetit? Asnjëra. Në qoftë se vetëm për një problem në bashkinë e Korçës, njëra do të vervullën, njëra do të përcjell atje, njëra do të thotë shko në Air Albania. Dhe Air Albania është një torturë, sidomos për pensionistët, që duhet të shkojnë të paguajnë një 10.000 lekë që të futen aty dhe të rregullojnë ose të zgjidhin një problem. Unë kam shumë për të thënë, kam shumë. Jam në emër dhe të atyre grave në proba qepsira që punojnë dhe shfrytëzohen, që marrin një rrogë minimale. Dhe djemtë e tyre ju kërkojnë nga një 2.000 lekë dhe sot janë për kafene dhe pinë me lekët e dhe gjakun e mamave dhe nuk dalin të protestojnë këtu me ne. Unë jam këtu sepse para 2 muaj djalim i vogël, në vitin 2026 emigroi drejt Greqisë në punë bujqësie. Edhe pse punonte në Radio Korça, u akuzua me akuza që nuk di ç'të them. Korça jon, Korça e kulturës, e traditës, të emigrojnë akoma të rinj, sepse këtu nuk ka një vend pune. Le të thot Niko Beleshi, çfarë pune ju ke dhënë fëmijëve në Korç? Çfarë pune më ke dhënë mua si krye familjare? Se çfarë ndihmë i ke dhënë biznesit? Të thash vetëm gjoba, vjedhje, kujti tuaj ajo kulla aty, më thoni ju të gjithë, kujti ju në punë, asnjëri nga ne nuk e ngriti serin kur u bë ajo kulla aty. Le të flasim për në sanatoriumi që u prin tërë ato pemë dhe u bë universitet. Për kë u bë ai universitet? Për cilët fëmijë, për cilët të rinj kur të gjithë po ikin? Kur të gjithë po ikin. Shumë prej nesh kanë të afërmit e tyre në varrezat e reja. Kur kanë patur të ftuar Sotiraq Filon në emision, pas shumë përpjekjesh e pranoi ftesën, pas shumë miqësish, dhe i kam thënë live në radio, përse nuk bëhet rruga? Ju të gjithë e dini që ajo është një rrugë që rrezikojmë jetën të gjithë. Kur shkojmë të vizitojmë të vdekurit, të afërmit tanë në varrezat e qytetit, në varrezat e reja, asnjë gjë nuk është bërë për atë gjë. As edhe një gjë. Ka shumë kusure qyteti ynë dhe asnjëri nga ne nuk reagon. As kur u prish Belvederia, pamja më e bukur e qytetit, asnjëri nga ne nuk reagoi. Ka shumë gjëra të tjera. Ne jemi